Vëllezëri Tregjepi e quajnë babain spion. Kjo ka qenë arsyeja që 28-vjeçari Erjon Duçka ka deklaruar në polici kur ka justifikuar vendosjen e lëndës plasëse në autobuzin e agjensisë funerale, e cila e përdorej nga Vëllezëri Tregjepi. Autori u arrestua nga policia e Tiranës vetëm pak minuta pas ngjarjes. Gjatë tentativës për t'u larguar nga vendngjarja me biçikletë, është ndaluar në rrugën Gjolek Kokona nga punonjësit e patrullës së policisë, të cilët i ka kundërshtuar me dhunë. Sipas policisë, nga veprimet hetimore të kryera 28-vjeçari është autori ngjarjes së shkatrimit të pronës me eksploziv, ndodhur në të gdhirtës së premtes në rrugën Arben Minga, ku i është vendosur lënda plasëse autobuzit me targa A 940CG në pronësi të vëllezërve Regjepi. Vetëm pak orë pas ndalimit nga forcat e komisariatit nr. 4, 28-vjeçari ka pranuar se ka qenë ai që ka vendosur lëndën plasëse në autobuz, në shenja kmarrje pasi duke qenë në një lagje Vëllezërit Regjepi, ishanin të atin duke i thirrur spion, pasi ky i fundit ka qenë punonjës i shish. Vetë autori dyshuar ka aplikuar për të qenë pjesë e policisë së shtetit në mars të vitit 2014, por nuk arriti të dilte fitues. Nga shpërthimi i lëndës plasëse me fitil të vendosur në rrotën e pasme të autobuzit, nuk pati të lënduar në njerëz, por dëme në mjet dhe në xhamat e një ndërtese aty pranë.